E u rikthyem përsëri në studio këtë momente, mbas showbizit, gjithë ata që kanë qef showbizin, shohin marrin vesh se çfarë bëhet poshtë lart me aktorët, këngëtarët, shqiptarët dhe tuaj. Dhe më një herë vjen ajo pjesa që ne jemi me të tuar në studio. Sot kam dy futbollistë, gjithë e duan futbollin, gjithë e duan e shohin. Sidomos ata që janë nga Shkupi këtë momente, kanë dy futbollistë të tyre që ti ndjekin, që shkojnë i ndjekin shpesh herë, sidomos dhe shpesherat. Me mua në studio është Mbella Emanuel dhe Florian Kadriu. Po, faleminderit për shtet, për ftesë, për ftesë. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje dhe falë, së pari ju falemderoj për ftesën. Ej, interesante të dy, po interesante pjesa Emanuelit, a mund të thrasë kështu? Apo Mbella, si ke qefë të thrasë? Që mos i Mbella. bi gjatë, ha? Mbella. Mbella. Ja, interesante kjo pjesa jote që shipen e di. Pak, Pak, po pak, kupton. Mua më kupton mirë, ha? po, ti kupton mirë. Shumë mirë më kupton, po. ha? Si duket te Shkupi situata mirë? Jam mbjetuar? Super situata. Unë e kam arritur në februar. Po, në shkurt, s'ka okay, problem. Në shkurt. Në shkurt edhe direkt më mbjeton me skuadër. Me njerë jam mbjetuar. Sepse Shkupi është si një familje, e kupton? Po. Si një familje me unë e di Landi për më përpara. E njeh më përpara. Po, po, më përpara, sepse kaluat në Tirana edhe unë në Bilis. E, o Florian, pse trasin Landi ti për shkakun? Po, shkurt më thon Landi. Florian Landi sikur se di edhe unë ashtu më kam bërë. Kush ta kanë gjithë gjë atë në vetë, ha? Që E, u lodhët sot nga servite, më tërgoni pak, se sot, sa keni arë nga servite, direkt ju falenderoj për të pjesë. Dy servite sot. Dy servite? Po, po, dy servite Kjo sot. Kjo është treta që jeni të emision. Në emision e servite tret. Pak lëci kemi. E, ti tregojmë shikuze e servite tret, se kjo, ose më sa, ky është emisioni parë që ju merë një pjesë. Po. Edhe, keni dhe një intervista, këshu, për në emision direkt s'keni qenë asë njerë, era para. Po. Edhe është pak si servite kjo, a? Po. Po mirë, janë. Mirë, normal që mirë, me mund këtu, muhabet, si muhabet ati. Po. Si të lagje i themi, ne, se ti është interesant për Florian, për gjitha ta, që se din, Mbella, ka qenë Shqipëri, gjithashtu dhe ti, ke luajtur me Tiranën dhe me Teutën, Mbella ka luajtur me Bylisin, me Bylis, po. Me Bylisin, balë që, po. Sa kohë luajt e tje? Një vit e gjysë, një vit e gjysë e kam luajt. Një vit e gjysë po. E kam su Shqipen, po, mirë. Për 9 muaj, 10 muaj. E mësove, po, ha? Se patë e problemë, ha? Po, Shqipë është vështirë, asha. E vështirë, gjurë vështirës. Po, unë jam mirë me gjurë, e kuptonë. E jemi me gjurën. Po. E veçantës gjurë, Shqipë, ha? Ja? Se nuk ka, po. Nuk ka shumë. Nuk ka, s'ka fare në botë, shumë një ke fare, më duket. S'ka fare, ha? S'ka fare, vetëm Shqiptare të flasin, për shumë frëngjishtën e flasin francezët, e flasin anë nga anë a juj, për shumë. Po. Italishtën mund ta gjesh tek tuk edhe në Argentinë ka që që kanë ikur që janë anglishtën gjithashtu bota, kurse shqipja është pak. Po i di unë jam shumë shok me gjithë. Me gjithë. E unë nuk kam mundësi se të ri këtu. Po. Unë dua të mësoj. Të mësoj gjurë, sepse është mirë për mua, është mirë për gjithë. Po normal. Vetëm anglisht nuk është mirë. Nuk është mirë. Edhe kuptohesh pasaj me shokët e ekipit. Florian, ti më shumë flet shqip? Po. Po mbellën apo jo? Flasim gjithmonë. Më shumë shqip, a? Gjithmonë shqip. Tani mëson edhe më shumë. Edhe më shumë. Tani jeni bashk, rini dhe bashk, domethënë. Po, më shumë kohë ndajmë bashk. Ndani bashk. Po. Si është ky adaptimi? Është shumë i mirë se e tha Mbella edhe vetë ne jemi një këtu në Shqipëri. Po. Edhe këtu kur erdh kishte mua edhe gjithë shokët e ekipit që kanë për krah dhe besoj se është ambientu mirë këtu. Ej, Florian, tregu pak për atë ambientimin tënd nga Shqipëria, luajte me Tiranën, me Teutën, pastaj dhe u ktheve te Shkupi. Te Shkupi. Po në Shqipëri kisha një vit në Shqipërinë beta, pastaj vendosa që të kthehem këtu në Maqedoni. Po në Shqipëri pata një seancë shumë të shkurtër. Nga që 6 muaj loza në Tiranë, po pastaj vendosa huazim tik. E lush me Tiranë në zgjë madhe apo jo? Po, është një nga klubet. Është një klub shumë më të njohur në Shqipëri, po, është klubi me më shumë trofe. Po, me më shumë mos gabofsha. Po. Ishte një klub shumë i madh, nga që edhe merr unë isha së pari karrierën kam filluar te Vllazërimi. Prej aty merr një ofertë nga Tirana. Vllazërimi po, flasim nga Kërçova, po, për një publik që nuk e di. Ma mundsoi këtë Luan Kadriu, menaxher që është i njohur, ma mësoi transferin që bëra në Tiranë. Më pas 6 muaj aty dhe kalova në Teut, atë huazim që isha 6 muaj. Dhe më pas
vendosa të kthehem përsëri në Maqedoninë ku jam tash ke shkupi. Si të dukaj eksperienca në Shqipëri? Kush pëlqeu më shumë ajo pjesa kur luaj me Tiranën apo me Teutën? Mendoj se me Tiranën, nga që është një klub pak më i madh. Edhe kalova mirë, kalova një ishte një provojë mirë për mua. A mban kontakt akoma me ndonjë nga futbollistët? Po. Me kë ishe më i afërt në atë kohë Tirana? Po kam pas me gjithë, të gjithë më pritën shumë mirë edhe vet nuk e di se shumë mirë më kanë prit, po kam pas një dy që i kanë veçuar siç është Argjen Mala një, që tash është ke Skënderbeu. Edhe David Domgjonin, me këto kam qenë më shumë kështu që kam kaluar. Mbella e ndiqe kampionatin shqiptar ti shumë kur ishe atje, flas lojtarët nëpër gazeta kështu, çfarë shkruanin? I follow... Po, e ndjek, do me thamë, e ndjek, kategorinë superior. Edhe tani e ndjek, edhe tani? Unë mendoj, këta vit, po? Është moj matë si vjet. Është më mirë, a? Po, është më mirë. E, mirë. Vetëm vazhdo në të rritët, a? Po. Edhe tani, unë si francez, po? Në Francë, pas Shqipëri, po? në Euro, po? Është më televizat, ai kupton, më tani ne interesojmë më shumë. Interesojmë më shumë për Shqipërinë, ha? E pat në Euro atje, ha? Po. Ishin në Francë kur luaj në European, ku jeton në Francë? Në Le Havre. Po, është një orë gjysmë nga Paris. Një orë gjysmë nga Parisi. Po me kë je tifoz kur luan në Francë me Shqipërinë? Me kë jam tifoz? Po, në Shqipëri apo në Francë? Me kë ishe tifoz, më sakt? Kur luajti Franca me Shqipërinë? Me Francë, tregon. Jo, gjysëm. Do me lavo qevin, Danis. Gjysëm. Gjysëm. Po. I njef lojtarët të kombëtarëve të Shqipërisë. Gjithë. Se të Francës mos pysim kod, Danis. Po, gjithë e njef. Gjithë, po. Ku ke luajtur në fillim Francë, futbol? Ke filluar në Francë, luash futbol apo jo? Po, kam filluat. Ku? Kam filluat në Le Mureau. Që kategorie është kjo? Është kategorie 6 apo 7, është Klubi i vogël. I vogël? Po, i vogël. Po, neve në Le Mureau kemi shumë talent. Kam luat me Njang, a i tani ish në Watford, ish në Milan. Njang, po. Po, keni lutur bashkë, keni qënë bashkë. Po. Mbanë kontakte me të? Bashkë, mbanë kontakte? Normal, po. Flet me të? Po. A mund ndimoj... E shok im. E shok, a mund ndimoj ai që të shkosh dikun larë? Ashtu jo, e? Se cili për vete, ka? Për vete, normal. Normal, ja? Nuk kujtohet në një, pa jo, s'po them që të qojtë e Milanit, qojtë në ekip tjetër. Në ekip tjetër, po, ai ka shumë shok. Ka shumë shok. Po... Fidoj t'i ndimoj gjithë, dhe? Po, bravo. Pas ne që të bërë. Florian, ti, a dorisht të vitin që vjen të shkupi, apo? Po, për moment jam i fokusu këtu ku jam që të ndihmoj ekipin, ndihmoj veten, me ndeshje që të arrim synimin që kemi, pra të mbesim ligën e parë. Po në të rego pak më shumë për këto ndeshjet e fundit, po, e keni arritur me të vërtet? Kemi pasur shumë rezultate pozitive. Të keni sukses? Po, kemi pasur shumë rezultate pozitive, një atmosferë shumë të mirë. E tifozët i keni të mrekullu shumë? Kemi shvercerat janë... A, shvercerat janë? Janë lojtari 12 gjithmonë në përkrajnë, kudo që luem. Janë pra, papa, më ta? Janë papa. E, kështu tifozërien, a? Bella? Unë e ere pare shikoj këta, ata shumë atmosferë mirë. Shumë atmosferë bëjnë. Ere pare për mua. Unë kam luat në shumë klubit, shumë tifoza, po jo si shumë. Jo si ta, sepse, me zemër, a? Oh, me zemër. Shumë e mirë. Unë me pëlqen shumë si esh atmosfera në ndeshe. Ndeshe për ndeshe esh mirë. Mirë atmosfera esh. Edhe janë... they are, how can I say, they qëni mirë. Ah, qëni mirë. E, gjithë janë qëni mirë. Janë djemë mirë. Fletë për të ekipja, po të tifozët? Tifoza i dhe ekipi. Gjithë mirë, ha? Me një erë je familiarizuar me ekipin. Me gjitha da. Pas një javë, dy javë, jam familiarizuar. A të pëlqenë ushimi? Ushimi? Ushimi. Po. Pëlqenë, ha? Po. Êshtë pak e afer si Francia? Êshtë në Shqipëri. Si në Shqipëri? Po, si në Shqipëri. Pëlqen, në Balkan, këtu. Po, po. Si në Balkan e Sabit. Më pëlqen Trileqe. Trileqe të pëlqen, mire. Ka Trileqe në Francëve? Jo, s'ka. S'ka, dhe me qëtë sa në Francëve. Shef Florian, dhe të marim patentën, të qëmë në Francëve, dhe të marim nej legën. Të u pa puna, mene. Florian, në trego pak për atë pjesën, atë kanë dimuar ajo periuda kër luajt e në Shqipëri, që të kesh një eksperiencë më shumë kër vije këtu në Maqedoni, po. Dhe të regoje më shumë vlera, tashmë që i edhe të shkupi. Po, mendoj se më kanë ndihmu shumë, ishte thash edhe pare se ishte një prevoj shumë e mirë për mua,
nga që futbolin Shqipëri mendoj pak se është në nivel më të lartë, nga që kushtet pak më të mira janë, çdo gjë është pak më... Në qëfar kushtet më të mira? Të dy keni luetur në Shqipëri, më po, tërkoni pak se janë mediat... atër krasimin e fushave, po, fushat janë, tifozve... Fushat janë gjithë, besoj se ka fuqë të keqe, gjithë ndeshit ka ndeshit luen edhe natën, që binë shumë, që është ndryshe. Është më mirë për një futbolist luaj natën, apo ka ndikim kjo? Nuk është ndonjë ndonjë, për ndështë është pak më mirë. Mendoj se është më mirë. Në qëfar aspekti, për shumë, Mbela, mund të thuash, në qëfar aspekti është për një futbolist luaj natën dhe ditën? Nuk e di, e di kur jemi neve i qëneri, gjithmonë shikëm Champions League në natë. Natën, po. Edhe kur tani 18, 19, 20 vjeç, lojmë në natë, kemi më shumë, jemi si futbolist, a i kupton? Po. Ndjeni më shumë profesionist, ndjeni tamam si ata që para disa kohësh i shifin televizor. Si më shumë profesionist, a i kupton? Sepse gjithmonë Champions League dhe tjetër kampionat, lojmë në natë, a i kupton? Edhe këshu esh. Sa vjetë që, Mbela? Tani kam do bëjnë 25 në Korik. 25 i bënë Korik? Gjithë sa i karire, ku ke luajtur përveç? Se në Shqipëri? E kam luajtur një shumë... Vënde? Po, një shumë... Mund nga të rëgosh disa nga të vënde? Unë e kam filo në 17 vjeqë në Itali. Në Itali? Po. Ku që vënde në Itali? Në Monza. Monza? Monza, po. E kam luajtur 2 vjetë atje. Edhe pastaj... A ke marrë lekë atje, Monza? Ho, ishë që njëri. A, kështë që njëri? Pa lekë? Po. Pa lekë farë? Jo, jo, me lekë, po shumë pak. Pak, mi. Shumë pak, po. Po mi, ke marrë, jo pa gjë. E dhe herë e pare një profesionistë kam luat në Rumani. Në Rumani? Po, në Rumani. Në Ligë 2 dhe Ligë pare. Ligë pare, ku? Qa ekipi Ligë pare? Ligë pare në Panduri. Panduri? Ligë 2 në Botoshani. Botoshani. Tani është në Ligë pare Botoshani. Po, tani është në Ligë pare. Po, unë kam shkuat në Ligë pare me Botoshani. Me Botoshani, kështë shkuat në Ligë pare. Ndjenje mirë, apo jo? Basë Rumanisë, pas taj, shkove në Shqipëri, apo? Pas Rumani... Prap në Itali, vetëm 6 muaj edhe në Shqipëri. 6 muaj me kë? Me Olbia, në Seri D, diviza 4. Aha, në Seri D, diviza 4. Po, o shumë mirë atje. Po nuk kam luat shumë deshe edhe kam arritur këtu në Shqipëri. Në Shqipëri. Qa pozicioni ke? Jam mes fushor në krau djath. Krau djath. Po, edhe jam surd. Ti Florian, edhe ti djath, majt. Mes fushori djath dhe i majt, i lëvit e djath. Besoj... Me sushori krau të dyja i luna, po, edhe ti se ke problem. Po. Sidomos ta me sushorët modern që jam me sushorë krau, se kam problemat po, pjesën. Jo. Që të luajnë edhe nga e majtë, ju ndrojnë a jere dhe gjatë ndeshës skemon trenjerët. Një me sushorë modern ishë mëj mirë, djathë dhe majtë. Djathë dhe majtë, po. Ti luajnë të dyja pjesën. Po, ku ke nevoj, do shkoj. Zakonisht, ata që janë me djathën, që vëse i e me sushorë, krau, zakonisht trenjerët i vëjnë majtës. A vejo Florian, këtë pozicion ke pasur që në fillim? Po, që në fillim e kam pasur. Që në fillim e ke pasur të pozicion dhe ke vazhduar? Edhe jam duke vazhduket. Më treguni një nga ato episodet e këti vitit me Shkupin që me të vërtet e keni akoma në mëndje, një ndeshje, një... Po, ndeshje... Që ka spikatur më shumë. Që ka spikatur më shumë ishte ndeshja që fitum Shkëndin në Tetov, sezonin e kalu që fitum rezultat 0-1. Ishte një ndeshje që luftum dhe morëm një 3 pikë shumë merituar. Pas taj kërë u këthim, në apriqin shpercerat që the më parë ishin janë që në ambrojnë gjdo herë në apriqin stadiumin e jonë. Ajo ishte gjenja me mirë që e kam pas tu dhe që e mbaj mend. Êshtë me të vërtet... Êshtë me të vërtet fantastike. Fantastike? Po. Apo jo, Trafë Shkëndin, një ekip që sa po kishte ardhur nga Europa League, aty në Europa Liga ta bën shumë mirë, ndërsa shkuan me Gentin edhe për pak sa... Me Gentin a Genkun? Me Gentin. Gentin, po. Tash mos gabova se Gent aty afërja. Dhe për pak ishin dhe në grupe. Me gjitha të, me të vërtet, ato momentet emocionuset një futbolisti, janë kur edhe shënohen vetë, mund të nga të regosh në epizod kur ke shënuar vetë për shumë nga... Tash e Shkupit të ndrinë s'kam shënuar e ndë. S'ke shënuar e ndë, po në karierë. Në karierë, gol shënova që mbaj mend me Tiranën, kam shku një gol ku fitum 0-1 dhe ishte një... Me ka fitut 0-1? Ishte Erzeni, lushim për kup. Për kup? Kupat. Edhe ndjenjë një mirë, apoj, lush me Tiranën. Edhe fituam 0-1, shënova unë, ishte një fitore këshu që na duheshte. Edhe atë mbaj mend shku që nuk mund të
ta haroj, ishte okay, një gjë. Do vazhdojmë prap, do flasim së bashku, po me njerë në bas spoteve publicitare, do t'jemi përsëri në studio. U rikthyem përsëri në studio, bashkë me Florianin dhe me Mbellën. Prap. Po ja kalojmë mirë apo jo, ha? Shumë. Po. Si era parë që jeni në televizor, po ja kalojmë shumë mirë testin. Po. Apo ja. Thuaj ne duhet me lut futboll thuaj me dal në televizor, ha? Apo edhe në televizor duhesh me dal. Është njëjtë. Është njëjtë. Është njëjtë. Ej, është më shumë Mbellë ai. Jem treguni pak se tani gjithë futbollistat në botë kanë menaxher. A keni ndonjë menaxher, a ju këshillon, çfarë ju thot, a ju ndihmon në profesionin tuaj? Dhe si po, ndihmon? Un kam menaxher Luan Kadriun, që për më ndindet në Amerikë, që e përshëndes shumë. Ai është që më ka bërë transferin nga Vllazërimi i Kërçovës në Tiranë, dhe ai është që mundohet gjithmonë që më rrin mbas. Bella? Unë kam flasësh ti për menaxherin? Unë kam menaxher, tani është kam firmos për 2 vit tani. Për 2 vjet. Po, po. Po. Është si vlla im. E ke si vlla? Po. Sepse ish koç, trajner, ish trajner im, kur kam 15 vjeç. 15 vjeç po, ke qenë? Po. Edhe para dy vjet, unë kam kontaktoj këshu, që abem që asbem. Edhe a i më tha mua, tani jam menager në Balkan, me në Shqipëri edhe në Macedoni. Edhe me a i kam shkuat në Bilis. A i të ka quar në po, Bilis? Po. Edhe është një është si vëlla im, është mirë, si ka emrin menaxheri? Blerim Sadiku. Ah, shqiptar. Po, shqiptar. Nga Maqedonia. Nga Maqedonia, nga Kërçova. Nga Kërçova. Po do të them që nga trajner, ë, edhe trajner. Apo s'është më trajner? No, s'është trajner tani baroj. S'është më tani është vetëm menaxher. Po, po. Tani është më menaxher, e ke si vëlla, ë? Po, po, është vetëm menaxher e ka edhe akademia në Kërçova, akademia për futbolin, po. Për futbol. Po, Akademia Parisin. Parisi, ëh? Në emrin, po. Është i madh. Është në Kërçovë ajo, për në Kërçovë ka 150 lojtar apo? 150 lojtar. Po, po. Gjithë Kërçovën e pas. Edhe jashtë Kërçovë ka. Po 150 lojtar, s'është pak apo, ëh? Po, të kesh 150. Mirë, mirë. Mimi, shumë mirë që ka. Relativisht një ekip i ka 30 lojtar. Po. 150, shumë. Akademi me të vërtetë mirë shpresojmë të përparojë. Kemi parë që shumë futbollista shqiptarë kanë përparuar, kanë shuar lart. Un kam disa foto, mund të më japin ja 3-4 foto të çuna të regjisë. Jan disa foto të Florianit, un i kërkoj falje e Mbellës se nuk i kam marrë ca foto si mi koordinu, po i premtoj që radhës tjetër do ja gjej. Ej, Florian, tu je me Lambinin, është ky lojtar që ishte te Shkupi tash, por tash ka ikë në Zvicër. Ka firmos me Tunin. Me Tun, katër i dytë. Në kategoritë parë, por është i huazuar te ekipi Freiburg për 6 muaj. Po, vazhdojmë me një tjetër foto. Këtu një foto, këtu është një foto kundër Rabotnichkit. Që kemi luajt sezonin e kalu. Sa shumë po ish ka ai që po nxit në diçka mbrapa. Tu dhe me tu jam kur kam filmos me Shkupin. Shumë i lumtur, a? Ai i lumtur. Ka marr lek, prandaj i lumtur. Vazhdojmë tu me Tiranën, ëh? Tu është me Tiranën. Te ishe kundër Skënderbeut që kemi luajt. Për kampionat ka qenë apo jo? Po, ka qenë për kampionat. Dhe këtu me Tiranën. Po, jam me Tiranën kur kam shënuar golin që thash. Goli me Erzenin apo jo? Erzenin. Këto ishin disa nga fotot që ne ndoqëm. Bëra herës tjetër ti foto, video të gjitha. Okej, patjetër, duhet ta kompensoj atë apo jo? E tani ju si futbollista përveç se shihni filma, dilni, shëtisni, me gjitha të me limit, se nuk ju lejo e dini shumë natë në vonë, apo jo, se s'de jeni në formë për ditën e nesër. Po, për ditën e servites. Për ditën e servites, duhet jeni me limit. Tani, a digjoni muzikë, se i shofë shpesh ata futbolistat për erë me kufje në veshu, dalin nga të buzi, zbresin. Qa digjoni më shumë për shumë? Unë gjithë muzika të njëjë. Më shumë shqip apo anglisht? Unë shqip njëjë. Bella, ti shqip digjona herë, apo? Oh, pak. Unë me pëlqin Mike. Mike, po, ka pak stilin francez. Po. Si Matter Games. Ka pak si Matter Games, bravo. E ka pion pak. Pak. Ska lirë. Vetëm ai, ëh? Në Shqipëri dhe ai rapper. Rapper kush në Shqipëri? Noizi. Po, Noizi. Po tha Shqipëri. Po, bravo, Noizi. E qellove, ëh? Shumë i mirësh. Shumë i mirë. Shumë i mirë, po. Në muzikë shqiptare, po un gjithë muzika.
Ti? Edhe rap, edhe klasik. A mundesh të ndosht për shumë në e anglisht në i gjabë? A? Anglisht, mundesh të ndosht në e pjesë si futbolist? Nuk kupton. A këndon pak në i era, pa ja? Këndon? No, jo. Jo? Ne kemi një gjithë lezeqme, i provojmë futbolistat me këndu në emision. Pak. Qa, dhe... Dhe këndosh ti dhe Floriani. Unë s'monde me rëndërë. Jalim bellës. Jalim bellës. Jalim bellës. Ka frik, ka frik. Ajde pak, ajde. Këngën e drejkut, këngën e drejkut quna. Këngën e... Ej, shif Mike. Po, Mike esh. Mike, ha? Quna të regjis me njerë talë shumë. Shifë, këngën e drejk. Drejk esh? Drejk. Old Blind. Yes, to come in my cell phone. Ajde, quna të regjis se jarova titulli këngës. Ma jepni pak këngën, ta digjoj pak. Sa, ha? Griezmann ja vëmë këshu. Kur shënë ngollë, si Drake. You used to call me on my cell phone. Make me when you need my love. Ja, i madhësh, i madhësh në bella. Melodia është... Më pëlqin shumë melodia. Drake-u të pëlqen, si këtar, shumë i mire. Është i madhë. Është i madhë në bella. Unë kur shënë ngollë, këshu vetë. Po, këshu, ha? Po. Si Drake, ha? Po. Është i madhë. Gjithmonë në Selvite, priti. Florianis do të ndojë dhe. Unë jo, e lajë një bedhe. Tani, Bela, me që Floriani është shumë shok i mirë t'i latë gjitha ty. Tani nuk e di unë për ty është shok i mirë që t'i latë gjitha këngë të ty, po di e vlerëson bëzë. E, është një këngë, pak, pak do të ndosh, që gjithë shqiptarët e kanë qefë, sidomos kur shkun në Europian, ku që zi. E di këtë këngën? Unë jam ku që zi, ku që zi, ku që zi, ku Ajde, quna, malqoni këngën. E mbanë më këtë këngën, këtë pjesën. E, flamuri, po. Këngë gratë. E ke patë? Po, po, e ke parë, normal. E patë. E u bë këngë kjo? Unë gjithmonë një vit e gjysë, gjithë deshe Shqipëris i Shqipëshe. Po. Qire, se quna të regjisë malqonë, në të mdejnë. Bela, do maknosh pak, ku që zinë. Ku dhe filloj këtu? Ja, tani. Quna të qeni pak parës. E da më bella që. A, të përqen kjo kënga, bëja? E këti gjurë Shqipëria, bëja? Njef. Esh vesh edhe me t'kuqë, sa. Edhe me t'kuqë. Esh i papa më pare. Nesë përgatitet për këmptare. Për këmptare. Dhe bësht i fo për këmptare. Se jo? A, se nuk e di. Unë e di vetem, unë jam kuqë. Ti do kënosh vetëm kuqë zi, Elvan, mos e këno, po, ti këno Flori. Mos e mërzit, nesër këshu. Shikonja. Ne gati. Ma kalon e pak të Flori, se ka që fedvara. Tani? Tani. Tani, sa të marri atë ritmin. Shqipëri e madhe. Shqipëri e madhe. Përqenë kjo ritmi? Përqenë? Po. Mirë është. Mirë, mirë. Unë jam kuqë e zi, kuqë e zi, jam unë e ti, kuqë e zi. Me t'i zemë në këmë sot, nuk i për i për në e për. Falimderi, falimderi, dhe va. E, falimderi. I madhës. Quna dhe regjistë të ullim pak nga pak, me jesër komptarët. Po. Me jesër bim komptarët. Shqipëria me Italinë, ndë eshe bugrave. Dhe jeni, me kë jeni tifos? Me kë jeni tifos? Me kë jeni tifos? Normal se me Shqipëri. Po, edhe unë. Edhe ti me Shqipëri, na? Po, normal. Njese? Itali me Francë, problem. Problem, ha? Po. Pse? Në kampionat 2007. Aha. Po, finala Franca-Itali, Itali ka fito. Ka fito. Tani ti me Shqipërin, për i natë. Po, normal. Ej, madhe. Njese, e po këshu, me kë jeni tifos në botëror, këshu në Europian? PSG? Jo, jo me klube. Këshu me këmptare, me Franca, më besoj. Kamerunje dhe Franca. Kamerunje dhe Franca. Ti me originën e ke nga Kamerunja, bëja? Po, nga Kamerunja, originë. Originën andeje, nga Kamerunje, me Kamerunje dhe Francën. Samuel Letoa, bëja. Po. Normal e to, i madhe shaj. Gjeri ti me këj e përves me Shqiprinë, se kësa radhe. Kësa radhe nga knaqit, gjithë ishim tifozë në Europian me Shqiprinë, kishim një komptare për këtë bënim tifozë. Po, këshu... Përves Shqiprinë se doa Spanjën. Spanjën, Spanjëllë. Ti ke tagën e tyre. E kam që plojën e tyre. Kur se do të ti ke tagën e tyre. Këshu me klube? Me klube jam me Realin. Me Realin. Ronaldo në 100%. Apo e 700 maje, më zë bëjshë. Po, 700. Ti kë Më pëlqin
Më pëlqen unë? Po. Për vetë më pëlqen Robinho. Robinho. Po. Po, Robinho për mua është shumë i mirë. Robinho i Ronaldinho. Brazil. Robinho Ronaldinho. Po për mua më i mirë në botë është Messi. Messi. Po. Messi. Unë jam tifoz në Real. Mhm. Po më pëlqen më shumë Messi se Ronaldo. Më shumë Messi se Ronaldo. Ashtu është. Vërtet. Po, paktën e tregon atë Aptas apo jo. Tifoz me Realin, po më shumë pëlqen Messi se Ronaldo. Normal. Vetën me këtë e krahasoje? Hm? Me këtë e krahasoje veten për shkakun stilin, si kush e ke? Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Po. Ashtu e ke stilin, ha? Po. E unë mezi pres shoh në fush. Mora vesh që të kanë ardhur dokumentat, se si ke pas dokumentat në Shkupin. Sot kanë arritur. Sot kanë arritur. Ky është një lajm i gëzueshëm edhe për gjithë tifozat e Shkupit Sfersera që na shohin këto momente, do të jesh në fush pre javës si vjen. Mm-hmm. Me kë keni ndeshën? Me Pelistrelin. Me Pelistrelin. Me si pret luash apo jo? Po. Unë jam këtu 2 muaj dhe unë dua të luaj, sepse ekipe është mirë, trajneri është shumë i mirë dhe tifozëria është perfekte. E trajneri Ardiani, ha? Po, trajneri. Po. Kemi bot fala, e kam shok Ardiani Ujun. Po. Bot fala, po. Është një ndër trajnerat më të mirë që punon shumë, na motivon në çdo aspekt, prandaj mendoj se kemi kaq rezultate pozitive. Bella, unë uroj që ti ndeshin e parë që të luash shënosh, pse edhe Landi ta gjej rrugën e rjetës me Shkupin, do vinë ajo ditë, ju premtoj, do vinë ajo ditë të shoh në stadium. Mm-hmm. Zakonisht nuk i shoh ndeshjet në Maqedoni, në për stadiume, po tani nga ardhi ne do të shoh. Tani ke dy shok. Kam dy shok. Edhe patjetër duhet të vinë ajo ditë të shoh. Ej, mirë se ha. Megjithëse unë për herë kur shkoj në stadium dhe shoh Shkupin, më pëlqen atmosfera shumë atje. Në atmosferë e mirë gjithmonë. Në atë stadium aty, me të vërtet, ja kaloj shumë mirë për herë që shkoj. Ka pasur disa ndeshje që i kam parë, dhe me të vërtet jam kënaqur. Unë i uroj vetëm suksese dhe uroj që... Faleminderit. Të arrini objektivat që keni me ekipin tuaj, dhe pse jo, t'ju shoh nesër pas nesër, me ndonjë transfer në ekipin më të mirë. Pse jo? Më të mirë, pse jo? Ej, faleminderit edhe Florianit edhe Mbellës, ishte kënaqësi që ju kisha në emision sot. Për ne gjithashtu. Dhe si që thash pak më parë, bëni ndaj gol mos harroni. Uroj që t'ja kenë kaluar mirë dhe shikuesit sot së bashku me këta dy futbollista. Ne do shihemi përsëri nesër në të njëjtin orar, në të njëjtin televizion. Deri atëherë, mirupafshim.